Ankohet, pyt kjo motër, thot, më qanë djali natën, edhe buri, edhe familja burit, thot, mu më akuzojnë më bërtasin të spirin gati. Qka me bota është kjo motër? Motër, Allah të arrujt atë vlad, të bëft halalit, e këtë mundi që jetu e hek me ta, Allahu të kompenzoft me mirësi në dunja dhe në ahiret. Isha Allahu të këthen me të mira, këtë e vështirësi po e quaj. Po të bësh sabër se kjo është shkaku pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam apo dini islam nonës jep 3 herë përparësi ndaj babës, për arsye se nona zakonisht merret me fëmijën dhe lodhet më shumë. Prandaj edhe një prej sebepeve normal ka sebepe tjera. Familjarët e burrit bashkë me burrin tan nuk ban ty me të bërtitas me të akuzu, absolut. Ata nëse mendojnë që ti s'po i rrin gati, pse s'po vjen ata me e marrë dhe me këqyrë, qoftë një natë. Kjo është me mujtë të tërë, kjo është me vite fëmija, pasaj lindë fëmija tjetër. Le ta provojnë një natë, nëse ti s'po din. Le të vinë me të mësu ata një natë ty. Unë nuk pëtë thamë që ti tash me u hakmarë këto fjallët mija, me u qua dhe me u përla me ta. Por këshilë për ta, mos të akuzojnë pa dije. Edhe në anën tjetër, bën dua për e vladin, lexoj Kur'an, lëshoj Kur'an, inshallah Allahu ta qetëson ata edhe ty, ya Rabb.